ای خوشی که به آنی شنا وات ماتریا ولی سیار جو وات درم آنی شنا ما با بیت آن آن ات باید آن آن ات باید Thanks. Oh, rete i buga që të më stishe e dikaj. A dhe naj i bug, a të një po për pëmë për naj sa në të një. Pa, është të të një për radaj. Ale të musha. Ja, mira, mira. Këto e më ka e musi. Dhe që më vi në isem, për njënë. Ajt, ne po, e shkaral që të? A, pik. Po që ku kene materiale më pjetë që një? O, dhja, më allo. Ka janë njëtë. O, po, zhiti në bëjtë që të një. Sto materiali në këtë Qatre Lema ve qatre Ajde, ajde, mere Ti bajte Qekoj ki Oj, nga, prom në njoj, atën që lujt prom solo një Qa rova dhe njëra dhe Njën e tëtë më të kills, tëtë më të kills. A shtoj me bërë? Pemë e tëtë më të rej, pa që mi... A do shkina që aktivizoj. Me prisa. O, më se gjuj, më se gjuj asem. O, ma ka, shkull s'ma. O, njët, njët, njët. Një qënë shield, një qënë shield. Një qënë shield, një qënë shield. Një qënë shield, një qënë shield. O, fuck, bre, o, gjuj të rëbuti. Ja, bre, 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 gjuj. Unë e s'ke dhe të s'ke dhe në rëbuti. Nishtë në pes. O, dhe vej. Na, pa, njëri, të shak që të besjo. Dënim për pola mu e vjenëm I kam dëmene edhe një big shield për ty edhe për këta Ani hajde shtë Edmund Edmund O këtë më rukë snajtë më qëllë O Edmund O qëtë mu Ku je? O qëllë më që dhe Mere, dëmene ajden Një big shield, edhe një big shield O një big shield Që dë big shield dhe Marme për të gjithi Nara këtë Drët ma bifi, adë me mos nërë Sa në të një më këmë Bete statuja Kobe? A, të nalë që Rysë dhe të kam snaj, të të mëni Pa të rëtë Rysë dhe të rëtë Dhe të bje mund Sjen, sjen që dhe të pushtë në të të një Edhe një atë janalë Po s'kam snaj Kam jumpet, kam jumpet, i të dëne i kumë. A dhe dhe morëm lutë. Sa i mëta? Shusha ke pas ka lutë. Rysa e t'ne i kohë snajt. Kam jumpet, dej, mus harremim. Ne një drop është ka t'gjen. U, pasat. Rru, Edmund, o rru nësë qanë t'i. Qendër jena, dhe. Luma për SMG, a kine? Ta ka shkumë Në drëp një dhe Se vishë në gjartë të nëmë Në bravë U që kine të e A shkojnë bre të gjumpet, a shkojnë për SMG Luma për SMG, për fërë Knock, knock,
Knock, knock, knock. Knock, come, come. Mary, Mary. Also, we support the SMG. I don't jump at the screen. Yeah, brother, that's a mere damn. Now, I can't look at yet. What do you do? Valian, I just have only big shield. Valian? Не big shield, I call. Ah, the most fun, didn't you? Missed it, three. Janë të ordë, janë të ordë këta. Të ordë për në rrët, janë të jelë në më të këtë. U, s'ka. Pa da dhe e qësë në mëna. Double sniper, a mujna me dhe. Ka me të në të lishë. Të unë, double sniper, a mujna me dhe. Këtë më të të të. U, shkajte dë në ordë, jatë jemi në mund. Një për shtë, dhe. Të dënorë që jemë në një, i ka në një përshë. Ja frisha gjanë për jelit. Qartë, qartë, qaj, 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 qaj. Dë më partë. A ki pjumat për i pishëm? Ho, të s'kam shansë. Nja gjoshtë. Që jo vyrna i pjumat? Për smak. Ka orë një onë qëta? Ka të ma hopë kryt, një onë e sna. Ta zëjtë shield. Qati nalë ta zëjtë shield jam e. Mas jem, mas jem, mas jem. Një qëtë përsh në ka orë dhe o paket o dikon. O, dëmë. E, të duni, të duni, ej. O, duni. O, lëve. A, se ra përshë. E, dy kam të lukë. O, kam ullë, kam ullë, dhe me ish. Qaja, qaja, qaja. O, kam të përsobin, NS, ra. E, am pluma për së dëmë, pluma për së dëmë. Dënë. Pluma. Bravo. Splash, splash, splash. Kotër kunder kotër, jemi. Që to janë dhe vejt atë na? Se na t'i lo me i mrat. Ua që pas ka qështë. Dhe ka njoni, së mbërë. White, white, white. Qa i sarjeti white është, dhe? E, që ko t'i nga mund shpjeden atë që ja kum qitë. Ade, dënar, dënar, t'aj të push, push ti. Kjell. Qaja, qaja, qaja. Edhe një gjumë pede këm. Edhe dy vetë ajme. Edhe dy vetë kemi. Harën. U kom të mërë të snajt, dika që një jeshtë. Ka gërë dika jenë. Ta, qërë ja da në të shvim. Ho. Në të shvim, në këtë shvim po. Dizzy! A janë rrath, ha? Si gjojt jam? Uuu, më ka qos, nëjtë. Sto trovare a schiacciare. Quasi si mi scoltro per la baba. So che io sono bravo, Ugo. Due chilo. Poi è tonzo in Tokyo.